Domethënë, ata vetë bëjnë fushatë apo jo? Ata nuk bëjnë fushatë, se thonë që ne mbështetëm, po ai s'është i Partisë Demokratike, s'është joni, domethënë një i pavarur që s'është as i varur. Jo, është hall shumë i madh, sepse do një parti që ka siklet i vëri fytyrën e vet një sfide dhe përdor fytyrat e tjerëve. Në ndërkohë këta që ja japin fytyrën borxh asaj partie dhe bëjnë sikur janë të pavarur, po edhe këta bëjnë sikur e mbështesin, po s'e duan, ndërkohë që është hall i madh. Po ti kë ke atje në Është një çun i ri, ka një biznes aty në qytet. Ka dhe një biznes në Tiranë. Po dhe ky kështu i pavarur? I pavarur është, po i mbështetur në ta. Çfarë? Po çun i ri, 24 vjeç. Ka marrë graphic design, diçka kështu. Artista. Lëviz në qytet, takon njerëz, nuk është se është. Po Berat. Pak a shumë e njëjta histori dhe në Berat. Kandidat i pavarur i mbështetur nga opozita, një zotni që është larguar prej 30 vitesh nga qyteti, jeton këtu në Tiranë. Ka kandiduar dhe herë tjera si i pavarur. Po, e njëjta histori pak a shumë.